Jo, është dieta ime e frutave. Han një ditën fruta. Dhe në teori kur e dëgjon duket shumë bukur. Domethënë ka vegan, po ka dhe njerëz që janë kthyer totalisht frutan. Nuk e di se si do të ishte termi në shqip, por ka njerëz se cilët e kanë nisur vegetarian, kanë kaluar vegan dhe tani han vetëm fruta. Dhe ka dhe në Shqipëri njerëz të tjerë. Janë individ që krijojnë probleme me sjelljen e tyre. Çfarë ndodh? Vetëm me fruta nuk arrin dot, nuk arrin dot sepse organizmi nuk mund ta them dot të, sepse dhe kjo varet nga individi. Pra ne kur nuk kuptojmë, prandaj e bëra atë shpjegim në dietës balancuar, nuk kuptojnë shpërndarjen në mënyrë të ekuilibruar. Dhe kur flasim për shpërndarjen në mënyrë të ekuilibruar, nuk kemi parasysh vetëm kaloritë, pra energjinë që marrim ne nga ushqimet, por marrim edhe nutrientët. Tani nga një frut, nga të gjitha frutat bashk, ne nuk arrim do të marrim edhe yndyrnat, edhe karbohidratet, edhe proteinat. Është e pamundur, sepse këto janë ushqime të cilat në varësi të sasisë më të madhe të nutrientit që përmbajnë kategorizohen në sheqerna, pra në fruktozë dhe sacharozë. Kështu që nuk arrim do të bëjmë këtë gjë, sepse na lindin ato problemet që pastaj quhen me ndjeshmërinë apo me intolerancën. Së pari, përveç kësaj, bëjmë deficiencat të mëdha në nivelet e makrove. Muskuli ka nevojë të furnizohet me aminoacide. Vetëm nga frutat nuk e bëjmë dot këtë gjë. Pra madje edhe kur shpjegojmë për një pjatë, nuk themi që në drek ha vetëm brokoli. Ne themi në drek duhet konsumojmë edhe një dridh, edhe një sallat, po edhe një protein. Pra, kështu që nën sot që ka vajzën apo djalin që i thot un po shoh këtë dietën dhe është vetëm me fruta dhe i duket sikur është okay, se nuk ka yndyrna këto fjalët që na duken sikur negative. Në fakt nuk është okay. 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 Nuk është gjej mënyrën për t'ia dhënë pa e kuptuar. E zjerë ato kockat apo ato mishin dhe atë. Sigurisht po të dëgjon tani. Po, ku ka ti? Se ta zbulë sekretin. Po, nuk ka gjë se e rëndësishme është që t'ia kamuflojmë sepse kur e sheh me sy sot jo, atëherë ti disa çrregullime përsëri që quhen neofobi, nëse do t'i konsiderojmë si çrregullime dhe tek të rriturit ndodh kjo, kryesisht ndodh tek mosha 2 deri në 5 vjeç, kur fëmia refuzon të konsumojë ushqime të reja, por kjo ndodh edhe tek të rriturit. Për shembull, brezi jon e njohu von avokadon, selinon, domethënë ushqime që të nuk i njihnim, dhe sigurisht që kishim tendencë për ta refuzuar konsumin e tij, por mos konsumimi i produkteve për një kohë gjatë mund të cilë dhe intolerancë. Kundër, edhe kur e konsumojmë për një kohë gjatë, cilë intolerancë, edhe kur nuk e konsumojmë fare, mund të na shkaktojë një intolerancë. Pak më nga dalë me të pjesën. Po thua që këto ushqimet që ne na kanë ardhur shumë vonë, që ndonjë individ mund të krijojë intolerancë vetëm për shkak se ka ardhur kaq vonë? Jo. Atëherë, intoleranca është një situatë që ne na vjen si pasojë mungesës së një enzime të caktuar. Pavarësisht se si dhe se sa dhe se si marketohet në Shqipëri bërja e intolerancës dhe dobësimi nëpërmjet intolerancës. Intoleranca është një situatë që trupi nuk mund të shpërbashkojë një makronutrient dhe në raste të caktuara për hir të kësaj situate mund të pësojmë dhe deficienca në minerale dhe vitamina. Për shembull marrim laktozën. Laktoza është sheqeri i qumshtit. Në raste të caktuara kur individi konsumon më shumë se sa duhet për krahasuar me frekuencën normale javore, mund të shkaktojë një intolerancë për hir të konsumit të tepërt. Në raste të caktuara ku individi për një kohë shumë të gjatë mund mos ketë konsumuar fare qumësht apo po kryesisht qumshti sepse kosi duke qenë ferment edhe është më e thjeshtë situata me të, mund të shkaktohet intolerancë në momentin që e konsumon për herë të parë pas disa vitesh. Edhe themi që jo nuk e dua qumshtin se më krijon këtë, më krijon atë. Duhet një raport i caktuar frekuencash të përdorimit pra, apo sa si se cako po, gradual edhe me ratë. Dhe jo, tek dhjami, sepse e lam pak këtë tendencën e Kiara Ferranit e të gjitha me radhë. Sigurisht që ne kemi nevojë për masën dhjamore, dhe kur flasim për yndyrna, nuk nën kuptojmë këtu heqjen dhe eliminimin në total të tyre. Pra kur flasim për raporte, flasim 50-25-25, sipas radhës që unë përmenda makronutrientët. Dhe yndyrnat janë ndër ato makronutrientë që përdoren të tretat nga organizmi për energji, por që janë të parat në organizëm të cilat ndihmojnë rregullimin e membranës qelizore gjatë dëmtimeve, rregullimin e hormoneve steroid, qelizës nervore e tjera me radhë. Madje tek fëmijët deri në moshën 7 vjeçare rekomandohet që yndyrnat jenë të plota në bulmet, ndërkohë që nënat për hir të gjithë miteve që dëgjojnë, mundojnë që të marrin ushqimin ose le të themi qumshtin zero yndyrnë kështu me radhë, por që është një gabim. Ndërkohë tek të rriturit sigurisht që situata ndryshon sepse kemi frikën e prodhimit të kolesterolit dhe trigliceridëve mbi prodhimin, sepse edhe këto të dyja janë burim energjie, janë burim i rikuperimit qelizor e tjerë me radhë. Dhe dhjami në organizmin ton ka një vlerë të caktuar. Për meshkujt është më e kufizuar sepse supozohet që kanë një masë muskulare më të madhe dhe sigurisht që
jami do të jetë më pak. Ama te femrat edhe për hir të natyrës fertile që femra ka, sigurisht që masa diamore është e rëndësishme 21 deri 34% të maksimumit të vet. Kështu që ajo tharja sipas terma e këtyre modeleve që shohim, sigurisht çfarë pasoja shëndetësore mund të ketë parametri, nëse parametri kalon vlerat nën apo mbi, ne kalojmë përsëri në probleme të vitaminave dhe mineraleve. Vitamina D është një ndër ato që tretet në yndyrna. Nëse ti e ke nën vlerë sasinë e diamit dhe mbi vlerë sasinë e diamit, një ndër deficiencat është kjo e para. Imagjinoni gjithë mineralet dhe vitaminat e tjera që kanë nevojë për zinxhir të mungesës së vitaminës. Rënia e vitaminës D na çon në sëmundje autoimune, ne nuk e dimë nga se vuajmë. Me le. Po ti shikon se sa skeni është këtë dietologën. Un kam 25% diam. E ke? Po, 16.2 kg. Në kushëllove, pra mund t'jemi në këto parametre të tua dhe t'kemi 25%. Prandaj, duhet raporti dhe pastaj nuk mund të themi do që Jennifer Lopez është skinny, ja? Jo, jo. Jennifer Lopez është model. Po, në fakt, kopertina ishte vërtet. Pastaj edhe unë, kështu të gënjemi fytyrën, po nuk është jam kaq skinny. Cilët ndikohen më shumë nga këto lloj vitesh? Sepse parimisht, duket sikur duhet të jenë të rinjt, për shkak se ata janë më të lidhur me TikTokun. Por, kam parasysh që moshat pak më të mëdhaja, do shta mbi 40, mbi 50, kanë një besueshmëri të frikshme ndaj ke interneti. Po dhe një duket, kur shofin diçka online, një duket sikur e ka thënë Zoti, dhe e marrin për të mirë qenë. E besonte që dhe mami im gabon? E beson tani që Zoti, që edhe mami li gjej me internet, more, bo faki. Gjej mami me suplemente në shtëpi dhe mama, po unë për çfarë flas gjithë ditën. Në fakt janë adoleshentët të parët ata që bien pre që bien fal pre këtyre po themi modeleve sepse logjikisht rritet ndërgjegjësimi, fillon vlerësimi vetes, ju pëlqen vetja më shumë, shohin modele që duan t'i bëjnë etj. Me radhë bien pre këtyre videove që jo gjithmonë janë po pra janë keq informuese, le ta quajmë kështu, sepse patjetër nëse ajo ndërton një pjatë me vezë, me avokado dhe çfarë të marr tjetër është e shëndetshme, po a bën mirë për gjithë kjo gjë, sepse antropologjia gjithve ne, pra kompozimi jon trupor ndryshon. Edhe unë me një moshataren time mund të mos jemi kurrë njësoj në kompozim trupor, në probleme fiziopatologjike, kështu që nuk mund të krahasohemi që nga kjo gjë. Raca dhe sigurisht, zona e prerjes, problemet që jetësore që mund të kemi të hereditë të trashëguara e kështu me radhë dhe moshat pastaj të mbi 40 e sipër, ndoshta është edhe le të themi çasja që kanë ndryshe me internetin, ata ende nuk e kuptojnë që jo çdo gjë që ti kërkon në motorin e kërkimit është e vërtet, jo çdo informacion që vjen nga kushdo është i vërtet, nuk ndajnë dot kush është profesionisti në këtë rast dhe kush jo, dhe prandaj bëni mirë her pas here që bëni tema tilla për të ndërgjegjësuar deri diku e sensibilizuar edhe këtë masë të popullatës pra, që vjen prej problemeve. Por moshat e mëdha ke hasur njerëz të tillë që të vinë thonë kam parë online që po. Hahet kjo gjëja dhe të bën mirë gjithkohë. Po, kryesisht nisen me dietat, për shembull dieta keto, për shembull që në fakt është një diet po shumë e shëndetshme, por është dietoterapi. Pra, dietën keto, edhe unë që jam nutricioniste, nuk e zhvilloj tek askush individ, nëse individi nuk më vjen mua me një diagnozë të mjekut. Pra, individi që vërtet ka nevojë. Duhet të ketë bërë të gjitha analizat për të kuptuar po, të themi se saktësisht se ku mund të shkojmë me dietën. Makro. Si njerëz kemi të them një gjë se ti je shumë teknik dhe i hy atyre pyetjeve me kaq teknicitet sa të flasim pak me gjuhën e atyre që na shikojnë. Është shumë e rëndësishme, okay? Jemi në fund të muajit shkurt. Zëre se erdhi 14 mbaroi shkurti, okay? Se 28 ka. Kim ke gjysma e dytë. Na ka kapur të gjithë paniku se do fillojmë të shkojmë në plazh. Po. Ky është momenti kur të gjithë abuzojmë me ato që konsiderohen dieta. Pra, duhet të fillojmë numërim kalorit? Duhet të shkojmë në masa drastike tipit 800 deri 1200 kalori në ditë për të djegur dhe për të vënë metabolizmin më një herë në punë? Të vrasim veten në palestër, sepse tani kjo është halli i gjithë atyre që po na dëgjojnë. Se kanë abuzuar pak me dietorin, po janarin e lanë se do e fillonin po bëri shumë ftohtë, tani na erdhi shkurti, shkon kjo punë. Po në fakt kështu. Si t'ia bëjmë, sepse pra, kjo. Para se shkojnë këta hashtagu, famshëm. Ça të bëjmë? Për këtë gjën i mashtron njerëzit. Sigurisht që po, është një edhe ky është përsëri, po, është një karem aty thosh, edhe ky është një karem në fakt për këtë individ, por në fakt është e gabuar. Sigurisht që nuk mundemi do të bëjmë dieta hipokalorike. Gjithmonë nëse ne bëjmë dieta hipokalorike, duhet të kemi parasysh që jemi duke prekur atë energji që trupit i nevojitet në mënyrë të domosdoshme edhe në gjendje qetësie. Nuk mundemi do të shkojmë në palestër dhe të ankohemi për dhimbje të muskujve, sepse duam patjetër të kapin trendin e verës. Nuk mundemi do të absolutisht të kemi
model një veshje që do duam ta veshim në ver dhe të bëhemi në atë mas. Sepse në këtë lloj forme ne krijojmë probleme të shëndetit mendor së pari dhe atij fizik. Kështu që ndjekja një regjimi të balancuar, por brenda normave të tua, pra brenda nevojave vetjake për kalori, nevojave vetjake për aktivitetin fizik, sepse unë mund të them që duhet të ndjekësh një dietë 1300 kalori, 1400 kalori, po a vërtet ke nevojë 800 farë? Ajo është le të themi tamam vetvrasje dhe zakonisht ndodh me dieta detox, që zgjasin për një kohë shumë të gjatë dieta detox me pije, janë një problem shumë i madh, sepse ndodh që individi nuk furnizohet me gjithë makrot dhe merr kaq pak kalorisa, nuk e përmbush nevojat, le ta quajmë. Dhe duke ndodhur kjo, ndodh ajo që ne themi ndihemi si të lodhur, ka mungesën e këtij hekurit apo vitaminës dhe tjera më radh, sepse ti nuk plotësohesh me ato çfarë ke nevojë realisht. Tani, kjo që është gabim. Këtë dhimbje, sekond, se prekë një moment të dhimbjen e trupit kur shkon palestër. Kemi suadën. Që ka një 5 ditë, një javë. Pastaj kemi kështu sot abilitetin. Që vetëm i dhëm trupi se ka shkuar në palestër. Tani, rikthimin palestër e kuptojmë që ka çik dhimbje, po i zgjat dhimbja. Unë në fakt do doja të pyesja Suadën a e ka ushqyerjen adekuate për aktivitetin që ndjek, sepse mendoj që po deri diku, po jo tamam, se edhe kjo është problem. Po, ky është problem sepse ne të gjithë mendojmë që të shkojmë në palestër të dobësohemi dhe mos të ham darkën apo mos të ham diçka. Ndërkohë që konsumi i ushqimit përpara dhe pas palestrës është një detyrim, është një obligim që jo vetëm unë si nutricioniste, po të gjithë instruktorët duhet ta thonë. Për fat të keq vazhdojnë të ketë instruktorë që mendojnë që dieta ushqimore është orizi dhe filetoja e pulës, ndërkohë që jo. Nuk mundemi dot të ushqemi sistematikisht në këtë lloj forme, sepse nuk arrim dot të përmbushim gjithë nevojat që muskuli ka. Në momentin që ne bëjmë aktivitet fizik, trupi le të themi muskuli është duke shfrytëzuar glikogjenin, pra është një rezervë që trupi e ruan në mëlçi dhe në muskuj. Në momentin që ti shkon në palestër pa konsumuar ushqim, sigurisht që ai do veprojë dhe si do veprojë duke nxjerr këtë energjinë rezervë që ka. Po nëse ti e bën gjithkohës këtë gjë dhe nuk e rivendos mbas aktivitetit fizik, sikundër dhe para ti nëpërmjet aminoacideve apo proteinave, patjetër që do të kesh dhimbje të vazhdueshme dhe arritje ndonjëherë edhe të frakturave apo djegjeve muskulare.